Mirë do të rikthehemi edhe një herë tek 15 urdhër arreste të lëshuara në lidhje me aferën e inceneratorit të Tiranës. Bëm vetëm pak minuta më parë një komunikim me kolegun Sokol Dema për informacionet më të fundit, ndërsa të tjera informacione në lidhje me këto urdhër arreste dhe ekzekutimin e 4 prej tyre do të na jap kolegja Keti Banushi. Keti, mirëmbrëma. Mirëmbrëma, atëherë është një operacion i cili është në vazhdim, është prokuroria e posaçme e cila ka hetuar prej disa muajsh tre inceneratorët, bëhet fjalë për inceneratorin e Fierit, inceneratorin e Elbasanit, por dhe inceneratorin e Tiranës, e ndërsa dy inceneratorët e mëparshëm, gjykata ka dhënë tashmë gjykata shkallës parë ka dhënë vendim dhe pritet dhe apelimi i tyre në gjykatën e posaçme të apelit, prokuroria e posaçme dhe kryesisht prokurori Dritan Prenci ka lëshuar urdhër arresti, 15 urdhër arresti të tjera për inceneratorin e Tiranës. Dhe tani po mësohen, pasi është një operacion që është në zhvillim me sipër dhe në këto momente prokuroria e posaçme ende nuk ka folur, pra nuk ka konfirmuar zyrtarisht në lidhje me emrat të cilët për cilët ka kërkuar urdhër arresti, kjo për shkak se duhet të ekzekutohet një herë dhe më pas prokuroria e posaçme bën njoftimin, por nga ato që kemi mësuar deri tani bëhet fjalë për personat të cilat janë të akuzuar dhe për inceneratorët e tjerë, siç është Mirel Mërtiri, Klodian Zoto, Anqi Blako, dhe por mësohet që është dhe një person tjetër, pra në për inceneratorin e Tiranës, është dhe Taulant Tusha. Taulant Tusha, po Taulant Tusha. Dhe këto janë emrat të cilët për i kemi mësuar dhe në të momente, ndërkohë që pritet ende njoftim nga ana e prokurisë posaçme në lidhje me këtë operacion, pra me këtë me hetimin e inceneratorit të Tiranës. Deri tani ishte kemi mësuar që ishte në përfundim hetimet, janë marrë ditët e fundit, ka pasur dhe persona që të cilët kanë dhënë deklarime deri në momentin e fundit, deri në mbylljen e hetimeve, dhe ndërkohë që prokurori Dritan Prenci i është drejtuar gjykatës duke miratuar 15 urdhër arreste. E qartë, mirë, Keti, faleminderit për informacione që na përcolle. Ishim me kolegen Keti Banushi përse përket informacioneve më të fundit që vinë në lidhje me 15 urdhër arrestet e dalë nga SPAK për aferën e inceneratorit të Tiranës. Edhe njerë janë në dhënë 15 urdhër arreste, nga cilat 4 prej ty janë ekzekutuar në mbrëmjen e sotme.